Unë jam rektori i universitetit dhe natyrisht është një pozicion i lartë që është ka njëherë atraktive me sulmu, pavarësisht motivet. Në këtë vend nuk ka, fatkesisht, nuk funksionon shumë përgjegjësia për fjalën publike. Ngritja ime profesionale ka një trajektore tepër normale dhe tepër të qëndrueshme. Dhe edhe avancimi im në thirrën e fundit ka respektuar në përpikri ligjin dhe si në aspektin kohor, dhe më thonë janë 4 vite në gazxhedhja ime kanë baru në vitin 2012, dhe unë nuk e kam shfrytzu të qenu një trektor për me u zgjedhë, me njëherë si kam bo 4 vite me u rizgjedhë, e kam lonë edhe një vit dhe ju kam bashku konkursit që ka dalë në maj, dhe ai konkurs është qyrtu në këtë kohë, kur është qyrtu, dhe më thonë. Dhe më në kohë jam i vonuar për një vit në rizgjedhje, ndërkaq në rezultatet shkencore, në intervalin kohor, mund të them, po thash, nuk ja vlen do shtatë flasë, sepse gjitha instancat që ka kalu rizgjedhja ime kanë dhonë mendim absolut pozitiv. Statuti thot që për rizgjedhje në thirrjen e profesorit ordinar du të ketë monografi shkencore nga fusha që ligjëron. Unë kam 3 monografi shkencore, 2 prej cilave janë në intervalin 2008-2013. Mund të lexoni, mund të aksqyrni, është i shpallur, unë nuk duhet të komentoj ma shumë. Nuk ka asë gjonë nga ajo që thuhet, të vërtet. Nuk do të merrem me këtë.